Ministri I Shtetit për Rindërtim Arben Ahmetaj vizitoi sot dy supermarje fasone në zonën e Aliasit, ku prezantoi dhe disa nga masat e parashikuara në programin e qeverisë në favor të manufakturës. Jam shumë I lumtur të them që jemi në harmoni të plot. Ju po kërkoni të rriteni, ne po afrojmë instrumentat që t'ju ndihmojmë. Pra, instrumenti garancisë është amortizimi I përshpejtuar për të ulur për 3 vite për ta bërë tatim fitimin zero. Ndërkohë edhe gjithë kosto e trajnimit të specialistëve për të bërë të mundur ciklin e plot në funksion të eksportit, më vjen shumë mirë që e gjejmë veten në harmoni të plot, ju me ambicien tuaj për zhvillim dhe ne me programin ton. Një tjetër pikë e bërë prezente nga Ahmeta I e përfshirë në programin e qeverisë është ajo e pagave. Gjithë punojnësit që e kanë pagën mujore dhe në 400.000 të djeta, ne do t'i përjashtojmë nga tatimin dhe të ardhur personale. Pra, ne përëngrëm pragën nga 300 në 400.000 lekë të djetra në muaj dhe I bje që 65% e të punësuarve në Republikën e Shqipërisë dhe kënë tatimin dhe të ardhur personale për 0%.